Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, të dashur teleshikues, të dashur fëmijë, shok. Mirëmëngjesi, dashur kloni i ri. Mirëmëngjes, shoku jon Noel. Sa i bukur ke bosat. Jeni shumë keq tempo, nuk jam aq i bukur sa ti. Oh. Sa për mësysht lutem do ta bëj një kompliment. Më thuj. Je bër aq i bukur sa dhe bukuria vet Kozili. Gjo më bukur. Mirëmëngjesi të gjithëve, mirë si u gjetë, mirë se erdhë, faleminderit të gjithëve që na u bashkuat në emisionin tonë më të ri, bashkë me Noelin, me Klonjarin dhe Noelin. Kemi startuar sot emisionin më të ri për fëmijën e qytetit të Shkodrës. Duhet thënë kjo, Star Kids. Në Star Kids, në Star Plus, absolutisht ku do të, çfarë do të bëhet më Noel? Çfarë do të bëhet? Që ti tregojmë drejtën. Po drejtën se jena të sinqertë sot. Ne jena të sinqertë. Nuk na prish punë ti themi të gjitha të vërtetë. Jo. E para do të kemi të ftuar nga më të ndryshmit. Po. Tani prindrit mund të mendojnë, po koni, po duam fëmin ton dal televizor. E drejtë. Ç'a bëjmë? Ç'a bëjmë ne? Ne i marrim këtu. I marrim në emision. E pastaj, jo po fëmia im ka bër këtë, fëmia im ka bër atë. Ç'a bëjmë ne? E bëjmë edhe mozi. Bravo. Ne si jemi në emision, edhe do t'i ftojmë të gjithë kalamaj që kanë dëshirë të vinë në emisionin Star Kids për t'na treguar edhe për eksperiencat e tyre, edhe për t'na treguar ore si janë, pse janë, çysh janë. Janë apo si janë? Po. Janë. Janë. Tash sot kemi një surprizë shumë të bukur për të gjithë ata që po na ndjekin, për shokët edhe shoqet e vogla sidomos. Kemi përgatitur një emision shumë të bukur për ju. Do të si fillim do të prezantohemi pak, sepse në çopë se nuk e dini, se ka mundësi që nuk e kanë ndjekur, po kemi dalë unë dhe Noeli në një emision tjetër, në një emision partner këtu në Star Plus. Po nuk është se ka kanë rindje, kuptoj, nuk e njihni. Eksaktësisht. Nuk e njihni. Nuk isha unë, ishte shauma ime. Por ne ishim të ftuar bashkë me Noelin në emisionin pa. E Dias në Star 3 në Star Plus. Po për ata që nuk kanë pasur mundësi ta ndjekin, ne do t'ju tregojmë disa nga pamjet e vogla, disa gjëra pikante se çfarë ndodhen atë ditë. Kena përgatitur një insert shumë bukur. Që ta keni parasysh edhe ju pak a shumë se çfarë do ju pres në emisionin tonë. E ndjekim së bashkët. Rikthehemi sërish në studio me lojën e dytë. A si ndiheni? Para së gjitha. Nuk e di zgjo me nu. Ndihem sikur po lind për herë dytë. Okay. Jo për gjatë, po kena disa vëllë këtë dhe kome lindi që. Së pari, shihni që unë kam marrë ca vezë. Ja! Pyetja parë, dhe më rëndësishmja. Pula apo veza? Si e mendoni? Si. Pula. Qa kanë të di? Ja, është e gjëzë. Është jeshtë pyetje. Pula pyetje. Apo veza? Kësë gjithë ne? Pule. Thamon. Thamon. Unë thamë pula. Unë thamë Noeli. Unë thamë Diamira. Interesante. Pula. Këse e mi sërish të kloja, do t'ju a prezentoj lojën dhe pastaj do bëni helaq, si i themi ne. Për ata që se kuptojnë helaq dhe me thamë uam. Për ata që se kuptojnë prap uam, pis. Laq. Për ata që se kuptojnë pis, më zdi të më për kujë. Ndotur, vërtet. Atëherë, unë këtu kam 10 vezë. 5 nga ato janë të zjera, 5 nga ato nuk janë të zjera, po. Treqin leko kravesë mërë. Ja, e shini se shua. Mërë zotëni, kujtë shku, mërë zotëni. Po si treqin leko kravesë mërë tjë. E banë prej me nere, të kliu të fëzëm. E shini se shfar kam sjellë. Të kliu të fëzëm, zotëni. Atëherë. A dhe i ka zi, vojza, po bo. A janë zime? Po pra, 5 janë të zjera, 5 janë të kravesë. Shpjega për lënë, se dita, asë U që për të hoki nga salot vësh, mërë. Salot vësh. Ta, përdojnë pak lutem, të ajatë janë. Ashtë një nga e dzejta, po jo? Të lutem. Shhh, ma lene. Shhet! Ashtë. Ja, se thaj bërë. Atëherë. Shhet, këtu. Me që gëllë bërbo. Për me indje, këtu. Më lini të prezentoj, pastaj mund të flisni, sepse më shmëndë të gjitha. Që do tjetë në Eli me mu, për. Oh. Uasat lollëshëm. Jemi kështu si familje. Nuk shqyqyr që nuk jam pjesë e emisionit tyre. Nuk e se kishim e të marrë. Atëherë, kemi 10 vezë. 5 janë të zjera, 5 nuk janë të zjera. Ju do bëni pik njëri tjetrit, këtu ka marrë një peshirë dhe këtu ka marrë ca letra. Po pëse ti bim në një tjetër apo për qef? A mund bim për qef? Po bëne i pyti, po bëne si gjëshu? Dhe dhe në i sfit kështu? Do një të bëni sfit? Po, do në sfit. E që hubja food case. Më pëlqen. Diamira. Çfarë sfide do? Jo. Unë jam moderatorja. Më pëlqen sfida që nuk i dinë asnjëri. Do hanë mbas ti më i mirë ti njëna, Noeli pak më i keq ose unë më i keq ose Noeli më i keq. Për shkak Noeli më i mirë se unë, ndoshta me pjesën e imitimeve, apo me policin e mamurit, fap.
Noeli është më mirë emri tim. Atë që na bani një çitje në Izrael, a kuptat? Për shembull, në Nairobi, ose një sfidë me gjëza. Po. Ose një sfidë me kështu. Po. Me pyetje, rrofe flash për klasës dytë, se aty e kam lënë. Mund t'i bëni pyetje njëri tjetrit dhe ndërkohë të zgjidhni një vezë dhe t'ja thyeni kokës njëri tjetrit. Është më interesante. Kështu që po ju alo truth or dare. I didn't say na for this. Bëjm truth or dare. Po mirë. Okej. Truth or dare. Si se diun kur. Do i bëni pyetje njëri tjetrit, nëse do mund të përgjigjet, nëse jo, vezën. Kokës. Në pyetje, okej? Jeni gati të shihni, bëni ç'të doni. Nala. Po do më vjesi me këtu se do. Unë thjesht do prapsohem. A nuk do të bash pesë domethënë? Jo, nuk do bëj. Jo, nuk do bëj pesë. Erin. You know what I mean. E po na sikur e filluam. Ime për mua. Vazhdojmë me pyetjet. Do bëhemi pak më interesant. Çi interesant apo më lëm duhet interesant. Po kjo është interesant ja për ne. A jam mirë? Hoqje pozimi? Po përvoje, hoqje, po kam hallë se nuk do, kam hallë se do vdesësh po, para emisionit. Po. Në hindi e prej ku kësë është një dhejta. Jo, marrë bërë. Në fakt e kam... Desh, kam e të pytën ty e Sibjen, se prepe harën. Kam e... Ti kem pytë mu se unë bëjnë bëjnë në rogë. Papa, ja, unë të bëjnë challenge, prej. Challenge. Ja, ja, është bëjnë dhe unë. Besoj se do jetë pyetje më mirë. Pyetje është më mirë? Një, gjithë bëjnë challenge. Challenge është kështu. Merë një vëllë dhe futja dhja s'kes. Po se bane t'a bajon ty. I'm sorry, është challenge! I'm sorry! Kape, kape njojnë! Kape se e majon! Kape se do dali nga! Ja, ja! Po unë i shkejti pse? A di sa më ka shiju e plasuna. Me falni se jam bërë pak lop. Ja, të mërë. Faj, po, adi që më ka shtu. Adi si mu lash kullu që më ka ba më dorë. E ky pra ishte inserti përgatitur nga emisioni Star Trend ku nuk ka pas intervistë më të bukur Diamira, na fal Diamira. Gjithsesi duhet një falënderim shumë special për te, për çdo ndihmë dhënë për krijimin e këtij emisioni edhe për intervistën kaq të bukur që na ka realizuar. Te shtirint. Unë si bashkëmoderatori joti, kam menduar që ne dy të prezantojmë edhe njëri tjetrin, si për fëmijët, si për televizionistët të rritur, si për gjyshat, si për tanë. Përveç saj, për mendimin tim, ata që më njohin mua, mund din shumë gjëra për mua, por Noeli mund të ketë përgatitur një gjë, një pyetje që ju keni shumë qejf me ditë prej me, gjithashtu edhe unë mund të kem përgatitur një pyetje. O zot, ky nuk është vetëm ideali që i shihni në për Instagram e në për televizor. Ha, për mund të ketë një sekret vogël që do të mundon atë nxjarrin. O zot, sot do mundohemi të njohim njëri tjetrin më mirë. Nuk e di, Ana, kanë pas parasysh ato të gjithë kur i kena thënë një warning aty, mos e provoni në shtëpi. Nuk merren parasysh asnjë gjë që bëhet këtu. Nëse po humko, duhet të fillojmë intervistën të çerin. Kush do ta fillojë parë? Do të pyesësh ti mua, unë ty, ai. Është, tu kan se ti më i mall, unë më kam fillu. Ti ke më filloi parë? Po normal. Po pse kështu? I herë du me të pyet, kush je ti morë që më ke arë këtu se unë aty në intervjisë në Star Trend ishte i tjetër? Të shi, të më drejten, për shëndetje, unë quhem Qazimi. A ka nuja të burime? Unë ka nuja të burime, po, unë quhem Qazimi, jam 33 triljard vjeç. Bukur. Vinë nga qiteti i bukur i Libohovës. Libohovës? Por jo, jo. Unë quhem Erindi, në jetën rale, por në jetën e artit, unë quhem Klonerin. Unë erdha në emisionin tënd sepse desha që bashkë me fëmijët që na shohin të gjithë në Star Plus, duam që t'i bëjmë një nga eksperiencat më të bukura për të gjithë kalamajt. Më pëlqen, më pëlqen. Kam një pyetje për ty. Prit, kalamaja, një duar tregitje për Rindin, se ju ndihmim, na ju ndihmim aty te shtëpia. Faleminderit, faleminderit. Dhe kam një pyetje on, që jam shumë i sigurt që ata që po na shohin, që e njohin Noelin, kanë shef ta din këtë pyetje. Oh? Zoti Noel. Më thuaj, pyetja parë që kemi ne për ty është, pse ti edhe si? Pse unë edhe si? Po, ishte, besa ishte mjaftë qartë pyetja. Po, shumë e qartë. Atëherë, unë sepse... Besa e kuptën se kur jena... E kupto?
Nuk e di. Edhe nëpërmjet. Nuk e di për ju, por ishte një nga përgjigjet më të bukura. Një duart rritje për zotin. Bravo, faleminderit. Faleminderit. Për te shaka. Kam një pyetje shumë të vështirë. Dhe ju ndoshta e njihni Noelin se ai personazh i cili del në rrjetet sociale, është shumë i famshëm në rrjetet sociale. Nëse nuk e njihni Noelin, shkoni shpejt në lutem në Instagram ose në YouTube, se është ai YouTuber, ai Instagramer. As do shihni mbrapa, do na dalë fytyra. Edhe Noeli është për atyre që bën nomin në Instagram. Dhe pyetja ime është, si të lindi ideja që ti të fillosh të merresh me rrjetet sociale në Instagram sidomos? Pyetja ime e preferuar që mbajnë në intervista të tjera është kjo. Aja, se mua nuk e di këtë. Unë duam të tregu. Unë duam të tregu atë inspirimin tim dhe ato momentet e para kur unë prezantosha një emision temën e ri në tabletin tim. Bravo. Do të thonë se ne sot flasim këtu në kufje me regjin, me Maken, të cilin e përshëndesim, kena kameramanin këtu, kameramanin aty. Unë aty flisha, me çdo kënd flisha në tablet. A bukur po. Bashkë me Meksiku kam po. Kam regjin tëm, mor kam kameramanët e mi, kam tanat mia, domethënë. Po fundja isha në dhomën e xhumit me tabletin tëm. Tu fol me vet. Po, edhe shiksha kështu sikur i kisha këtu. Interesante, interesante. Edhe kështu lidhin dëshira, zbulova se unë kam pasion prezantimin, u pasu më pas mendimin e prindve që më dzorën në dritë, aty ku më ke njoftë edhe ti, edhe faleminderit syne. Po, jam këtu që jam. Po, i pari që ke pas shef, ose ti më tosh, ose të t'jap ai inspirimin që do të bëm si kë, ose do të bëm si ai, ose si ajo. Bëj mend që ne kisha këto emisionet me talent show, këto contest. Për shkakun, imitosha shumë Ardit Xhebrejen. Ashtu. Alketa Vesiun, mora Arbana Osmani, por që do mërë që shifësha në televizor mas dite, marote e emisioni, unë nuk flesha në dorë, vazhdosha emisionin temë. Kjo është ajo se lidi, është ide e bukur edhe për ju, për gjithë ju që doni me kenë këtu, fillojeni të shpje i herë me tabletë, se ju shofim një, kena kamra. Ti thuti. E, kuptoj mi afqartë. Madje, do të thosha, që përveç se provoni, edhe mos rini po e provun, që se keni një dëshirë, apo një ide, apo një mendim tuajin për të bërë diçka, thjesht provojeni. Edhe në qoftë se nuk ndodh, edhe në qoftë se nuk realizohet, jo ne kemi në xhep, i thojmë ne kështu, me pak fjalë. Pyetja jote e parolën, zoti Noel, çfarë dëshironi të dini nga kolloni i ri? Unë du me ditë se ju të gjithë e njihni këtë kollonin e ri, që ju bën ato festat më të bukura, është, nuk e di, është kolloni vetëm në Shkodër. Po, kështu si klon po. Kështu si gjymse robi. Jo, për te shakave, është i vetmi që në Shkodër bën festa të tilla dhe organizime të tilla për fëmijët. Me. Mamma mia. Apo. Por du me ditë më klonin e rind e karakterizon? Buda Alegu. Bravo. Gjaja më e bukur. Ka drejt këtu, më pëlqen mor. Është një mix midis Buda Alegut me fëmijën e Alegut. Po. Edhe bashkë me çmendrëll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 
kështu si fëmijë. Pëlqen më parë. Qiet, mund të më majë qiet gjithmonë. Zyrtarisht sa ora? Në 19 hera parë që përdorim fjalën qiet në emision. Fjalat kena thënë herën tjetër që Q J B L Z. Mjaft e bukur. Përshëndesim Diamir me. Ka edhe një pyetje tjetër për ty që jam shumë i sigurt, edhe fëmijët kanë shumë qejf me ti. O zot. Noelin, duke qenë se e njohin gjithë. Po. Për ju edhe që nuk e dini. Noelin merret edhe me këtë pjesën që bën kështu promocion edhe reklamo. Ideja ime është shumë e thjeshtë. Po. Duke qenë se ndoshta merr shumë oferta për t'i bërë dikujt një reklam ose për t'i bërë dikujt një kështu, një publicitet. Po. Si është ajo ideja jote për të zgjedhur a ja vlen apo jo që ti t'i bësh reklam për shembull X gjë? Eri dit në këtë rast. A më ndonë me vetë të thumë, këti ja vlenë, këti si ja vlenë. Zdu me, bo, përshamu, zdu me. A du, a zdu, pse du, pse zdu. Fix. Me ndoje i herë, si mund të zhjidhim këtë punë. Këtë pytja, dite se s'ma kishtë e bo kush dërita. Po jemi zgjuar, moron. Po të mërë thoi një më qunë. Ka të thoi dhe jetë shërë dërështë lëqet. Për fundimesh për një më gjymës. Gjymës, po gjymës aktu. Mirë, si fillim për këto reklamimet e gjitha, kush donë kontakton të Instagrami jem personal që kontrolohet menagjot, nga menagjot, më të mirë më që më print. Bravo, këtë duhet të afeksojnë. Se ka njërë që me dojnë që e fesh Noeli, po, i përshëndesim dhe prindrit e Noeli, të zuna shojnë. Po, mu më vjen me folë, seriosisht, po, një këtë kongën vjen me këtë. Maja, vete nga, pak se këna përnit pas taj. A shumë rëndësishme në fakt me zgja se unë të aqyë ushqimet e duhura për imajin e një personi publik. A shumë rëndë. Quen ushqime në fakt, si ushej në vedi mu rritë shneqëm, a shumë duhet mu ushqy edhe imajin për mu rriti shneqëm. Pra duhet zgjidhe me për pikë mëri,
duhet zgjidhen me qet. Me qet, normal që. Mi seleksionu mirë, edhe me zgjell qa më shkon, jo qa nuk më shkon. Mm. Për shembull, rroba për fëmijë, mor lëngje, mor dyqan celular se kshu jam unë. Mm. Pra, zgjall me përpikmëri, mos mi bë dëm shnetit të imazhit. Shumë interesante. Për ata që po na ndjekin, e keni Noelin nga dikur doni. Pra reklamat, gjeni diçka të bukur, gjeni diçka interesante, gjeni diçka që Noelin të thonë. Sapuna. Sapuna. Sapuna ose pope, po di. Po. Diçka e tjera. Por që kjo është po jo. Se reklami nuk është thjesht se po i reklamoj dikujt dyqanin, është edhe sa i përket imazhit tem, jo vetëm imazhit të. Tashi, ke edhe një pyetje të fundit, një pyetje të fundit. Oh. Ma gjej një pyetje të fundit për momentin, se mund të bëjmë edhe një pyetje të fundit më vonë, se kena të surprizat tjera për këtë shokët e mi. Ma gjej një nga to, që ke bërë atë poshtë? Të shti, a i ki thonë në herë vedit, që ka i bëna vedit me që ti marrësh me fmi. Se të shti prind, prind që po në ndjekun edhe fmit e tyne, ty të besojnë për fesat e tyne edhe vërasit tyre ma të rëndësishme. E vërtet është. Po që janë për ty fmit, edhe a i ki thonë e her vedit, që i bëna vedit mu marrë me fmi. Du të di, ma shtjelo bukur qetë. Ty është dhe ta shpjegoj qetë dhe pasta. Qetë. Të ndrejtë, unë këtë punën timon e bëj me pasion, me qef, me dashuri, unë sajrë që takua me kalamaj një në pëshu si shok të shina bëkshu, parëshin se kena diferencen mosh, po nuk vedre, kjo, put në rok në kështu, për të fona, po, 37 milion vjetës. Po, aty që e pys vidin nga herë që të deshtë, janë ca raste, janë ca mledhje kolektivi, grupi kalamajsh, janë ca që i ditë edhe regjia, më regjia, që mlidhen anë, shumë bukur, fillon festa, ne fillojmë festën zakonisht me kryesorin, ai që ka ditëlindjen, është mbreti, e vendosim krye detyrës, po jon këto tjerë të shokët e tij? Mm. Oj, nuk lajnë me folmër, nuk lajnë me folmër, nuk lajnë me bë mohabet me mbretin, nuk lajnë me prezantu mbretin si duhet, nuk lajnë ndoshta, as mi thon mbretit si je, se fillojnë për kozë. Me pak fjalë, për pak ta çojmë festën nda. Pa. Ndoshta nuk lajnë me bashkë si çka çifti, po ky është një vit mirë që mund të më vëdi. Gjithsesi, me që modeshte. Me që në të folë për këtë rase, që të takin për asy shof, mi edhe mazi! Një më, një minut! Ju lutem, në alini ju lutem që të mërë dhe ma që ka ditlin një një, që se keni ditlin një, kur ju vinë dita ju, i bani qëtë dhe një, dhe se keni marra kjo. Asë, se pireq, vazhdoj. Morë ti mos më mëso për këtë, të mduhen një shumë rrëmë. E si, kam edhe pytjën e fundë. Je, Peri. Kam një pytjë të cilën, vjen shumë kesh për ta bo, po, janë shumë interesum publiko edhe të ndrejten, kam prova, që kjo pytje vjen për një nga fansave tuj. Ashtu? Më ka shkru më rëmë, kër e mori veshë unë dhe Noeli i nga sot në emision të Star Kids, më tha të lutem, kloni, kam shumë qef, jam ba një pytje Noeli. Hajdi her. Noel, kujdesa. O kësej. Kujdesa, ha. Se fillon e këcendi, për tësh kime fillu më të marrutash. Qyshja. Qyshja, qyshja. Ja, s'ka, është tjeshtu. Pytja është, kujdes. Cili ka qenë momenti jëtë me vështje gjatë karrierës të ndërë? Si moderator kujdes edhe si blogger insta më grëmëgji e kështë gjërë është. Momenti jëtë me vështje. Karriera jemë o zotë punë. Kujdes! Për se më pëlqen me të thonë, të kam thënë në Star Trend, orinë, 13 vite jetë kam. Fjellë për të 12 am gëdha. Filloj një vjeqë nuk e mojnë me në. Dy e bravo, jepi! Cili ka kemë momenti më e shtirë që i një pak sa në siklet, pak sa keq, pak sa kithar, ah, please, I don't want to do this anymore. Mendoj e mirë i herë, mendoj e se. Kjo është pyetje që vjen nga fansa tu, kështë që janë shumë t'interesu me Edith. Zotë. Se dojnë me t'a bo prep, duke t'je përgjohë. Ja, shive. Po marrë me diçka që po të lutem se... Noeli atë godi me këtyre gjia. A mund t'ja ullim pak zonë. Dhe mja ullë Noeli pak se do me në tregu një moment vështirë mdu. Se jam du forë seriosisht. Pa, tesh da mu bo serios. Qetë. Kujdes, kalamaj që jeni në atë duke na parë, bo një godi këshu pecetash, ose filloj me qaj me Noeli. Po. Okej. Po zotë. Gjetë. Qive, po marrë me diçka që merrem ona, po një fmi si puna jeme, janë të rallë në fakt, po ose një rritun si... Fushtheme, bajtë është i këshu si. Po jo, nuk është është një që... Mos fillo që është... Nuk është... Nuk e në cilu dikush me prej qepë, që s'ko mund t'i... Regia, jo me qepë, lutëm. Nuk është diçka e letë, por... Me qepë, e di... Ashtë edhe bukur, ashtë edhe e fështirë, sepse një kosë ishti do të përbadhësh dhe do të... You need to face, edhe me...
ato komentet e bukura, ato komentet... Mori! Mirë, se flasi vetëm këtu, ma leni këtu kamrën, leni, sot, filloj në shi, lotë. Falni! Do të përbalesh njëkohësisht edhe me këto buzëqeshjet, edhe me njerëz që kërkojnë foto, do të përbalesh edhe me komentet e bukura, do të përbalesh edhe me njerëzit që kanë me dashfort, por njëkohësisht do të përbalesh edhe me njerëzit që nuk të dojnë hiç, ose njerëzit që ta kanë nadin, ose njerëzit që nuk i pëlqen. Por janë pjesë e kësaj gjithë kësaj gjës, janë pjesë e jetës, edhe normalisht asnjë, asun, asnjëri prej jush nuk duhet mundi ku hiç prej tyne, por kur them unë nuk duhet mundi ku, unë asë nuk i shof hiq. Bajte me kështu. Një sy myll, një vesh myll. Një vesh myll, një vesh shur. Po, një shur fix. Por që si ashtë një shpreje të shti të rëndafit, po gjemba nuk ka. So, mirë më dole në këtë temë, zotin Noel. A di pse? Se gjithë mund do të kina njerë si nga kanë qef. Kjo është i dekon. Po gjithë mund do të kina njerë si nga kanë qef. Se, disa njerëz janë të mirë, si disa shokë të mirë aty që i pushim, i përqarë, dhemër, baby, baby, adze, I love you. Një baby që e të rapon të televizor, po këndor shta kejla disa shokë që që nuk në kanë atë qefë, nuk në dojnë është mirë, por ne gjithë si i urojmë gjithë mirë në tonë. Në fakt i do në tonë, i do në fartë të tonë, i pushim, i përqafoj, ma nuk kena asë një probleme. Of course. Okay? Të shi, që të regojmë shpetë e shpetë si që do të do pas pak. Intervistën do ta vazhdojmë ndoshta përsëri më vonë, sepse me Noelin ka shumë herë se jina boz zjarr. Yes, kena shumë pyetje me ditë për njëri tjetrin, por gjithashtu kena edhe shumë surpriza për njëri tjetrin. Do të organizojmë këtu në studio live, do kena dy lojna, të cilën mundeni me marr pjesë edhe ju. E mira është që prej shtëpi, ose prej kudo që të jeni. Me marr mjetet që keni made in home, pra yes, homemade. Me këto që keni, me këto që na ndodhen. Me këto që keni. Do të bëjmë dy lojna shumë bukura, do të shohim çose ekipi Noelit me fonsat e tij dhe ekipi Klonit me fonsat tonë. Janë më të mirët, ekipi Noel apo ekipi Klon? Kush do të shpallet fituesat? Do të po Noel po? A kena publicitetesh? A dhe shpa fanë. Dhe shti, shkoni pini uj, shkoni kyni nevoja tuja dhe tanë për Agrani Star Plus. Rikëthemi pas publicitetit. Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, i pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës me arkitekturën më të veçantë e mëgjepsëse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet, me kapacitetet prej 66 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhoma me vaska e të tjerë, me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkime të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatime shqiptare dhe italiane. Me një bar dhe pasticeri me shije unike e shumë shërbime të tjera e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf dhe një shërbim sa profesional, po aq edhe miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë e shtuar. Hotel Golden Palace ju mirëpret.
Përshëndetje. Ja, baba. Si jeni? Si bebo. Mira? Si bebo. Ja kena rëmbu studion, e rindit e onojilin. Yes. Kena ardhë me atë që mund duke të vëmë. Qështë jetë? Kena ardhë me bo atë që s'ka bëndu në i herë. Okej. Kena me... që dronë me bomë. Pit, kameramonin. Kameramonin? Ale. Dona farte, dona farte. Mua. Të shi. Mirë. Në falni. Në... Shere, mëre. Ne. Fame po ju. Në falni se ju tra me pak. Po kjo ishte vetëm për një surprizë e vogël. Edhe për t'ju treguar gjithashtu që ne nuk e kena harru edhe Halloweenin. Që ka kënë para pak ditë? Ishte para pak ditë Halloween. Edhe pse emisioni jonë ka fillu pak ditë ma vonë. Si ja keni kaluar, si jeni vesh, na shkruani aty. Burr shumë flok. Por rehatohemi pak, Por rehatohemi pak. Do të diskutojmë vetëm pak për këtë shërdë më re. Për këtë Halloweenin. Shumë lart kjo regjia. Faleminderit. Ku i lash ato se shoh se kam numër për ndonjë gjë. Tani, zoti Noel. Ishte halla e vinit. Halla e vinit është një halla një shoku tem. Edhe kjo halla e vinit ç'të festohet që ndan botë. Ç'është kjo halla e vinit? Halla e vinit nuk mund ta quaj një fest, por është një ditë ku të gjithë maskohen sipas personazheve tona të preferuara, por në mënyrë të frikshme. Ashtu. Po. Ore, që e feston tan bota. Se një gjë nuk e kam kuptuar ne. Sa po thoshë nuk festohet, është të feston tan. Po shpesh po, se ne e festojmë, se festojmë, nuk prish pun po. Një gjë nuk kuptoj. Më thuaj. Ore, pse shkojnë fëmijët kështu derë më derë, edhe i bin derë kështu pa pa pa. Ajo, të veshur friction, edhe i kërkojnë kështu, si çu ato, trick or treat. Trick or treat karamele, çokoladë. Ajo gjë më e bukur e ri. Edhe gjëja që më pëlqen mua më shumë. Pavarësisht se këtu jina pak sa mbrapa, duhet me kalu pak më perëndim për menogja, gjasë u ndola në për shkodër. Sto hapi dhe në kushe. Ma amne, qa jema që i bjen dherë, se thamu, kushe si? Ka për zëtë një, se i nga të pushu, a ora në shqinikë. Por gjithë se si, mua është gjëja ma buku që më pëlqen të Halloweenja. Në fakt, desha mi pyta kalamajt. Se desha mi thanë diqka, a keni provuar këtë vit për Halloweenin, të provoni dilni të bëni trick or treat? Apo nuk e keni provuar? Pse? Sepse, e mira që ta provoni edhe dilni në për dyrë më dyrë, që pau pau, edhe mamma mia, Noel, oh my god. Qjet! Qjet, po. Tashi, e mira që ti bini dyrëve, edhe pse njerëzit nuk e kanë kuptuar akoma, po ne do të mundohemi sa më shumë, edhe në vitet që vjen një brejzi i ri, dhe më thanë, që ta fusim sa më shumë të festën, që të shkojmë në përshpia dhe të fitojmë karamele, ti marim karamele miletit. Kështu që, nga kjo dit, jo, mund të bani edhe nesës, nuk përshpun, po të dani për trick or treating, për me e fut si trend këtë gjo. Qëllun, kur ta kërsas në derë herën tjetë e mos bëjnë, që do në t'i këtu? Që mos të hanë, ta kuptojnë se që po bëjmë popten. Të shi, edhe më rëndësishme, zëti Noel, për Halloween ti thesh shumë mirë që veshna ose si frikshëm, ose si veshje në përgjësi. Dhe përthanë, unë teknikisht jam Halloween për ditë. Apo përshdo më orë, përshdo minë... Përshdo sekundë. Përshdo tezë e halë, s'pish punë. Të shi, ideja që kishë unë për ty, Noel, është kjo. Qëfar i një veshur jo, zëtë ri, pyrkja ima, qëfar i një veshur jo këtë halën e vinit që kaluam? E shi, unë kam një personaj preferum, si tanë shmitë, o nuk jam tjesht e ideali i rriton me reklama me televizione. E vërtet është. Unë shpijam që, të ba ma gjina. Tri outfite. Tri! Një do t'a shifni pas pak të një insert përgatitur nga unë dhe rindi. Isha si Harry Potter, që është personajë jemi preferun. Harry Kyk, abrakadabra! Po, ta që bëjmë agjina në përshpibile si se mora shkopin mërë. Se. Së dyti janë beshe, dina t'lojnë Subway Surf ti? Oh, yeah, ideali që etë me skateboard. Dhe së treti keni po, edhe pësi ka kalu Halloween, keni po ju dy videot mijat kote fundit si Donald Trump. E kam bë... Edhe me rasin e... Ishte një kështu. Kujdes. Ishte shumë e bukur një video kështu. E kruper. Ishte kështu. Edhe me rasin që u bëna president. E me rasin që u bëre president. E vërtet, i urojmë gjithashtu. Po ti mërë rind. Unë gjithashtu ka marrë pjesë një fest me disa fëmijë shumë mirë. Ishim tanë shumë. Për Halloween? Për Halloween. Për Halloween e vinit. Ishim lau fëmijë për Halloween e vinit? Pa. A ne ishim lau për Halloween e vinit. Unë isha pjesë një feste, po të them drejten, jo ishin vesh bukur. Po, kësoj kam po, kam po, dhe ishin shumë friqë, më thëmë drejten. Disa ishin shumë cute. Ajo është ideja. Ishin disa voza votra, ishin në veshë si picesha. Oh. Disa dola ishin veshë si papamina. Papamina. Më koro shpirtin fund kombe. Turi posh. Po ishin disa, përveç se ishin veshë friqë shumë regjia, ishin edhe e boshin friqë shumë rolin. Në më në vishim, jukë më zëtë një dhej,
Shumë të rëndë këngë tjetër. Ai do të jetë një nga momentet e rindit që thoshte apo ashtu ka thënë çai bën a veti. Ja, është një nga ato festat që un tham pse festojmë këtë Halloweenin, vetëm se më tramin mua se për gjona të tjera më pëlqen kështu trick or treat po. Po pra, edhe unë di që jeni mbledh shumë sa që ta marr frymën aty, të kanë frymën aty. Shumë një ditë shumë bukur bile, do ta ndiqni edhe ju pas pak me një insert shkurt që kena përgatitur për ju. E para për t'ju tregu disa modele veshjesh që mund t'i keni në kokë për vitin që vjen për hallën e vinit tjetër, se vjen halla tjetër. Po halla vini, disa halla di ka vini. Edhe gjithashtu mund të shihni edhe Noelin se si ja ka kalu për Halloweenin e tij. Kështu që ndiqni një insert dhe kthehemi pas pak me një super lojë. Muaj nisë çoçja para. Na bëj një prezantim. Në më bëtër, ka një tu si e një mama, se si këtë alë të një të bërta. Prit në rrë, s'ka bërta të tu si e në të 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 këtë alë të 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 I'm gonna go.
Përgatitem për Halloween si Harry Potter, normalisht personazhi jemi preferum. Ky është procesi për mu bë godi. E dini që a pak e fështirë mu mi bë flok dhe mi stilusja i, se sidomos unë që i kam një model krejt tjetër, por gjithsesi nuk është e paralizueshme. Po i afruemi rezultatit të janë të vesh këmishën, si student edhe pelerinën që e kam porosit online posaçërisht për ditën e Halloweenit. Shifeni pak, imagjinojeni sikur të isha një student në Hogwarts. Edhe shkopin? Ooh, it's getting spooky, njerëz! Jam të bë make-upin, mund t'i thojmë, të Halloweenit, sepse normalisht duhet më zbukuru pak me gjak e pak me gjana tila që mu duk t'aman për Halloween. Ndërkohë do thoni ju se ku jam të shkuun. U jam të shku të qenë në Glob me gjithë fëmijët e kampit për festën e madhe të Halloweenit që kam organizu posaçërisht për fëmijët, edhe për vetin që jam bosi Harry Potter. Qëtëm të bëgati këtë tabelën bu. Cheese, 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 cheese! Cheese, Alir! Gëzuar hallën dhe tezën e vinit, everybody! Alagjën e vinit që janë shkurt karnavalet. Vajzën e gjajz, vajzën e halës, vajzën e tezës, vajzën e stërgjysh. Tana, më... Qjet! Qjet, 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 qjet. Tari, ne do mundohemi do... Dhe kemi sjoni jo, në Star Kids, do mundohemi t'i trajtojmë të gjitha festa që vinë. Pa tjetër. Për çdo fest që do vinë, bëhuni gati. Bëhuni gati. Qarë nuk do shi. Qarë nuk do shi. Ne jemi emisioni tyre. Edhe që bëjnë më mirë kalamajt? Kalamajt më mirë vizatojnë, pikturojnë, halakaten, ta na i bëjnë. Ti mos thuj që bëjnë më mirë kalamajt se? Do t'a kisha përmbledh me një fjallë. Në thuj herë. Luim. Luim pra. Karë moment ti me lujt mensh. Kështu. Si gjithmonë del për vete. Baje për vete rindat. Karë moment ti me lujt. Kështu që, sot do të provojmë. Një loj, cilën do t'a zgjedhim të dy bosh. Më keni pa mu me këtë këtu, do thoni ju qash kjo, hajher. Këtë desha, kena dy loj në këtu në studio, por kam përshtypjen që do t'a lajmë njërë në surprizë dhe do t'provojmë njërë. Edhe do t'a vendosim bashkarisht. Ashta jo. Në shokë të dhe shokë që në shokë. Hajze, në ka morruria. Në ka morruria. Tani, në dorën time gjendet një nga këto, kështu,
biskotitino. Prite shmija dhe të leqiku se do nga fillu se ajo zonja Vjolca, kur djegin e këtu të gatu. E marim biskotën dhe e vendosim në tavë. Jo në tavë, por në kësho, në tavë. Në kovë, në gojë. Në tavë, në tavë. Në tavë. Të shi, kalamajt mund të aprovojnë këtë lojnë bashkë me ne. Që që do në, me që jemi live, unë dhe Noeli do të provojmë cilin nga ne është me i mirit, provoj të kaloj sa më shpejt, të lëviz gojë në kështu si betonjere, si lavatriqe, kush e maron më shpejt një kafshat biskot që mund tjetë ose një, ose dy, ose tri, ose katër, ose pes. Pra do në shifni këtu duke hëngër, duke hëngër, duke hëngër, duke ngërë si të, si... Duke, ja duke hëngër, duke ushqyëmër. Mirë, pra mani edhe që keni biskota, pasan atë në molla që atoni. Keni unë një sekunde gjysë sot të ndojmë në Noeli. Noeli. Prej të njëgjit dherë të dhejtë të zgjellë një numër. Cili numër të pëllë qërë qëtonë? Bokër, tri biskota për së cilë. Mirë gjithë është numërin të më fatit, tëtë. Bokër, që kishë e hongër më nërë. Në shi, tri, manë, mabi... Ska gjë, qëtë. Në lanë njërë. Qëtë. Po pëse në gjithë qitë një planin e gjanë, kur e mundok. Gjanë, pishpun, të regon që ne jemi live edhe nuk i bëjmë të gjana me planë, pishpun. Tri biskota për ty, zotin Noel. Të regoj e karmës lutëm që mos të mendojnë që po bëjmë që ndonjë mashtrim të vogël e nuk e tri a dy. Një, dy, tre. U, ku i ku njerë. Ja. Të lutëm, zotin Noel, të lutëm. Dhe që do t'im barë dhonë tri, se jemi që jemi... I duhe në mua tre. Jemi që jemi t'hojmë që s'kina në gjelo. O, regjia, do një biskota shumë? Do biskota regjia? Hajde marini. O, regjia. Nuk ka regjia për juveç. Jo, nuk një bërë kalemaj mirë. Nuk është bërë akoma. E pritë se nërë... O! E kamë. Në! Opa! Bravo! E mori! Mjeftë interesantë regjia. Shumë interesantë. Shumë interesantë. Tani, edhe kalemajt besoj kanë marrë disa ndorë. Edhe loja shumë si është Noel për rast emergjente. Bani edhe një këshu. Bani një lishë ofër. U ta gjë. Sepse, kur t'ju themo një, dy, tre, ose Noeli, ose... Orin, kam i pytja, asë do të me vu një warning aty që kujdeset do ham si të? Jo, jo. Si të? Jo, unë duha normal, këshu ha normal. Këshu ha normal. Këshu ha normal, ne. Nuk është do bëjmë një gjë ekstraordinari. Si është do shojmë cili nga ne është me shpeti, ta kaloj sa me shpet. Cili ka këshu dhëmbet edhe rëmballet më të forta. Gati biskotat, everybody? Të tria për herë. Po bënë që dushin, dështë ka lejë një kohë një, kush i marën të tria. Kush i marën të tria, po. Okej, ideja ishte kjo. Mja feqarë, mja feqarë. Noel, ready? Ready. Këtu e kam shishën, po së më dhëtë gjojër. E di që do të bëhet gazet të shi. O, regjia, e di që ju së dohani o do në shi një kësho, po. Na falë. Në ta supportoj me një kësho, një qik audio. Në ta supportoj me audio qik kësho, piu piu ndërko që luaj. Dore në drejt! Me hile! Me hile! No, no, ha! Me hile! Ha! Oke, edhe i hem. Ti e ki pravu këtë mëjtë poshtër. 2... 1... Let's go! Një i mirë! E kalova. E fundit. Me hile! Me hile! Aja, më do t'a kalajoni të shive. O, jo! Përfundova! Falni, po. Gjithësi, mirë ishin këto biskotët dhe se qa hoqa mi për ty. Drejtën e shpirtit. Na falni se pi mujtë është tim. Drejtën e shpirtit, në nëse kisha kalua lakur, në i kalaj, kështë që të bërë dhe me, ku në kishtë me t'ju të busjallë një biskotë, këtë gjithë po dinë dhe kalu, kishtë me t'ju këtë cëjpi këdo. Në fakt, Noeli ishte shumë lops, nuk e disha, këtë Noeli një gjë re për ty. Ti paske qenë një lups për zotëri? Unë, jo. Ti paske kërkërkë qenë një lups, sa që... Paske kërkërkë shkëm? Sa që nuk e paske mi ditur. Oke, lojnë e parë në është ta e fitova.
Hawe jërë, lojnë e dytë. Lojnë e parë e gjia, fitoj Noeli, por do të provojmë edhe një të shpejt farë. Që edhe kalamajt në shpi, kalonë ato biskotën ose qëto që keni hangrë dhe ju shpejt bashkë me ne. Se ne do të bëjmë i gani të shpejt tjetër. Këtë herë, mundë një me e provu në për shtëpia me një letër, ne do të provojmë, do të marrim diçka tjetër se për kohë televizive. Se të shti, e rindi na mundësona dhe këshu, ne kena këto tabletat që vizatojmë, shkrujme të na, nga dyqani e rindit, e kloni e rindit, ku e ka lopsin këto? E ka lopsin këshu brënda. Që ku shikon, mundë një mi blje dhe ju, po. Si. Si fillim, përdur një letra. Mund përdur një letra me një lopsu se me një instrument. A, sa bukur. Për ne dhe ta provojmë këshu. Oke? Oke. Ideja lojës është kjo. Ne dëshojmë cili nga ne është piktor pak me mirë se njëri tjetëri, por duke pikturuar një historit vogël që të regon se cilje. Për shembu, unë do të thë një historit, Noeli do të munduaj të pikturojë ashtu si që po e thëmë. Edhe dëshojmë sa mirë do të arrit të pikturojë. Oke. Pastaj, Noeli do të të regojmë një historit, unë do të pikturojë. Noeli, unë do të filloj pari, do të të regojmë një historit. E gati, se do flas shpejt. Do të tregoj unë apo do të tregosh? Do të tregoj unë. Do të tregosh ti mua historinë. Do vaun, të shpjegoj ti mundsi, ti japi mundsi e rindit. Bëni prov. Kështu. Që a sa bukur. E di që A do kemi bukur kështu? Jemi na shikojnë kalamaj? Okej. Okay. Unë gjithsesi do të provoj të ta vizatoj apo pastaj do të tregoj kështu. Do ta tregoj më afër pastaj. Okej. Okay. Zoti Noel, këtë duhet ta hapim kështu se është mbyllur, mamma mia, prandaj sushi ka kjo. Okej, okay, sushi. Tani a i gati? Jam gati. Ke paka shumë kohë, diku te 30 sekonda ose 40 sekonda për të na treguar një histori, unë do të punojmë ta bëj sa më shpejt. Okej. Okay. Një thjesht mos më ndërlikullë ty. A i gati? Fëmia, okay. Edhe ju a jeni gati? Piktoroni edhe ju bashkëpunim. 3 2 1. Shkova një ditë te një lokal. Poshtë që po organizohej një festë bukur. Kur hina mrem, poshtë një klon me ngjyra ngjyra të lymë në ftyrë, me flokë kaqurella me ngjyra. Bashkë me te ishte edhe një, ishte një pinguin. Afër tyre kishte një boks me muzikë. Ishin disa fëmijë që po kërcishin edhe na kishin vu mos me kalu një limit të vija aty. Pra mos me kalu, mos mi u afru shumë se ishim shumë. Por unë, u mundosha sa do që mi u afru klonit edhe pinguinit, sa që ja rrita mi mitësu, more fëmija. Mërë e rind. Edhe kë kloni ishte kloni e rind dikur. Qërë në histori. Një duhet rëkjeti lutem për histori në në ilica. Me të vërtet një hapi erë të shofim. Qa kam bëhon, më në thonje. O zot. A më bani mend paka shumë se qa tha Noeli, të kë historia ti? A sa bukur. Isha tha unë. Qa është të banana? Shkova një lokal. Edhe kishte një fest. Aja qa disco ball? E kështu si konfeti. Fest. Edhe ishte një klon, tha. Po. Edhe një pinguin. Që ku dhjo që pinguin? Edhe kishte një vitha që mos ta kaloi. Po, po ku janë fëmi tjerë? E, fëmi tjerë nuk ndoli kur të ndrejtën, po kjo ishte vizatimi im. Madje do t'i bëjmë një foto ma vonë, do t'a nxjerrim në rrjetet sociale, po do të votoni se kush e ka më. Mos e fshi. Nuk do ta shih, do ta. Bile do ta bëj fix fix. Okay. Do ta bllokoj këtë që mos shihe. Okej, okay, rrim to kjo. Te shikë ka vënë ti. O zot. Historia është shumë e vështirë, po un kam një edhe më të bukur. Që do të marr në fakt një histori abstrakte. Ti u morë me njerëz të cilët jeta jote i ka kaluar. Po mira, ke pak mëshirë edhe për fëmijë. Nuk kam mëshirë fare. Me shumë sinqert. Një histori që kalamajt munden ta bëjnë një vizatim bukur. Po. Ishte një ditë plot me diell. Po. Kujdes diellin. Ishte një ditë plot me diell edhe unë isha në plazh. Po. Si bëhet plazh? Shumë. Vazhdo se në plazh kishte dy çadra edhe një kështu shlozo. Ç'është ajo? Shezlo. Me pak fjalë. Po shlozo. Edhe ta ishte zloni, isha duke kështu, ishte duke pushuar një njerëz, ku diun. Deti ishte shumë i mirë, kishte pak dogla. Kishte pak dogla. Edhe kishim disa kështu si komodore aty në det. Po, komodore. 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 Edhe kishin disa kalamajt të cilët po laqin bashkë me ato komodoret. Në breg ishin dy shokë të mi të cilët po luanin volleyball. O zot. Gjithashtu ishte edhe një nga këto që bëjmë kështu që bëjnë xhiro me biçikleta. Mirë jam deri tash, po. Edhe fundi, detaj i fundit që më duhet për historinë. Xhiro me biçikleta në plazh. Papa, është një që ecë aty çuk çuk te pjesa pedonale. E si shet, hajde komardo. Po, do jep të jona të vit. Edhe e fundit që kam unë për ty zoti Noel është atë ditë kishte edhe re dhe pas pak filloi shiu. Po si më e vë pas pak se sa video. Po, ne rati aty dikon ku diun. Kjo është bogra. Ke kuallë 3, zbukuroje 2, 1,
Hands up! Hands up, my friend! Kujto pak! Jemi... Yes, komo! Mirë, stop, mirë! Do të të tërgojmë kamerë këtej, se në ndjekë regjia dhe aty. Edhe do shohim qëfar ka rritë të tërgojmë të një herë? Historia ime... Po mirë, në pak të vogla, po... Spesh po, regjia mundohet dhe të të tërgojmë. Më se fillo da! Me hile, me... Ashtu ka ashtua regjia. Oke, in 3, 2, 1... Prezantona, Zoti Noel, qëfar keni dash... Atë të herë, ku ashtu... Këtu ashtë deti me dagla, si shta e rindi. Me dagla, oke. Këtu kena këtë... Këtu kena këtë burri në biciklet që po thot hajde, krem dili, tatatina, etjë. Dy qadra, që shërgërda shëzlona që tha rindi këtu. Dy shëzlona. Kena këtu të lujt njeni volleyball, po mirë s'ka rëndë, si se e bora për shpejt, këtë këtu si ishte të marrë koha. Po e shëzloni duke si stal, që shëzloni... Kena këtu dilin, se historikisht i vogël këshu e kam bërë dilin në cepë. A shu e bëjohën, halë. Ma në i tha, po i ta shkuj këtu minis later, filloj i shiu. Filloj shiu këtu me re, si shta e rindi, këtu kishim fmi me komardore në det, duke lujt këtu në det, rana këtu me pika-pika, këtu rrjeta volejbolit, topi volejbolit, edhe onë. Edhe ti që, të si të them drejten, nuk e di kush mund të ketë bërë më mirë, që mund të ketë realizuar më mirë. Ja, onë du me talon ty se e ki bërë më bukur. Ishte ma thjesht i seria. Unë nuk isha shumë detaje, ishte ma thjesht, po në fakt i ke kriju ma shumë detaje atë. Që që më blokoje dhe do t'i bajmë një foto, pas taj do t'a halim show. Fërë do t'a halim, do t'a bajmë një poll kështu, ku që ka bërë me mirë. Në ndishni, gjithashtu në ndishni edhe në rritët sociale Noel Hoxha. Noel Hoxha dhe Kloni Erin. Kloni Erin, në Instagram ose Facebook ose këtë dëni ose në YouTube e ka dhe Noeli. Por, zoti Noel, të që unë e di që... Erdi fundi mëre? Ne do të kishim dash që ndronim gjithë ditën këto. O, nuk knaqa. Fundi vjen shumë shpejt ka i herë për gjërët e bukra, por lajmi mirë është... Do shihena? Apo si shte kjo lajmi? Do shihemi? Jo, kjo ishte lajmi, po do shihemi? Apo s'do shihemi? Kjo është është. A do një shihemi? Apo s'do një shihemi? Si me ndonë t'i zotin ojnë? A do një? A do një të marë, këtë dhe shumë e thanë. Por gjithësësi, ne do shihena të shtunën tjetër, tonë fmi, tonë njerëzit, për ekranit të... Staj. Plus... Ora... Nëtë... Qarë nuk do shifni, kina të tjera surprizat, të tjera papritura. Në ndishi, në Star Kids, me klonin e rindë, me mu. Ladies and gentlemen, faleminderit të gjithë që me qenë pjesë e jona. Shihemi javën tjetër, dhe atëherë. Mirupafshim.